Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Donaldi dënohet nga produksioni pas deklaratës së Muzik. Reagon reperi i njohur. Muzik ishte i ftuar i special në primin e fundit në Big Brother VIP Albania. Reperi ishte i ftuar të argëtonte banorët me muzikën e tij, por ai siç duket shijoi më shumë qëndrimin brenda duke biseduar me banorët, sidomos me Donaldin, të cilit publikisht i tregoi mbështetjen e tij. Me së tjera, reperi tha se Donaldi është mjalti i shtëpisë dhe i uron fitoren si publik. Kjo nxiti reagimin e Arbanës fillimisht dhe pastaj të banorëve, por gjithashtu dhe të publikut jashtë. Fjalët e Muziku morën si informacion për Donaldin dhe produksioni mori vendimin që ky i fundit të dënohet, dënim të cili do të bëhet e ditur spektaklin e ardhshëm. Por duket se reperi nuk është ndikuar fare nga zhurma e krijuar dhe ka reaguar sërish përmes rrjeteve sociale duke shprehur përkrahjen për aktorin. Ti e nga Vlora o vlla, gri edhe njëherë flamurin ashtu siç duhet. Të përqafoj dhe të pres jashtë, King Donaldi ka shkruar Muzik. Muzik dhe Getinho prej kohësh kanë shoqëri me binjakët dhe janë parë shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit.